nevojë marr. Nuk ka nevojë marr. O vetë, nuk ka nevojë marr. Se hollat. Nuk kanë përshkatu gjyshin. I ta ma kanë përshkatu gjyshin marr, marr vi bukur nur. Ik se flasë më vojë ti pas. A mërë, nuk ka nevojë marr më ashtu ni. Se më kanë bra gjyshin muë. Rego.